Aktualisht ndodhemi në periferi të Kamzës, në një pjesë ku lidhet me teritorin e periferis, po ashtu të aeroportit të Rinasit, por në i pamjet parë do t'ishte një park, një natyrë, po të shikoni e gjelbër e pastere, çdo gjë normale, pse jo dhe kjo urë, për piknik apo për të bërë një kalim nga njëra anë në tjetrën. Do ndajmë pak minuta me shikuesit, pse e nisëm këtu për të treguar që kjo është një pamje, kjo është natyra që ka vlerën e saj dhe sa mirë do t'ishte t'ishte kështu. Dersa këtu jemi tek pjesa e lumit, jemi në lumin Tërkuz, i cili vjen nga Zallbastari, kalon në përmjet Kamzës e më pas vjen në pjesën që bashkohet me lumin Tirana. Dhe kjo është një pamje cila do t'ishte ajo çka do të shpresonin t'ishte jo vetëm në këtë lum, por gjithandej këtu jemi e pastër, e rregullt. Ndërsa në krahun tjetër po ju bëj panoramën në pjesën e quajtur rruga e hajdutëve, ne do të zbresim edhe poshtë, por për të pasur një panoram nga lart, është kjo pamja e një landfilli të hapur. Vazhdon Shqipëria të ketë ende situata të tillë, nuk e di nëse mund ta shuani nga këtu. Po, dallohet mirë. Për drejtë dhe pastaj të kalojmë edhe për t'i prekur nga panë. Dallohet. Është ky landfilli ku institucionet marrin taksat e qytetarëve, taksat e pastrimit dhe gjithçka përfundon këtu. Gjithsesi, ne jemi marrë prej ditësh, heshtja vazhdon, ne nuk kemi asgjë me institucionet, por kemi detyrimin qytetar edhe profesional të kërkojmë atyre llogari. Nëse ata vazhdojnë nga bashkia në prefekturë, nga prefektura në ministri, pyetja jonë është, përse nuk pastrohen, përse nuk ka kosha, përse nuk ka menaxhim të mirë të lumenjve dhe kur do të pastrohen. Gjithsesi le të vazhdojmë tek pjesa tjetër për të kuptuar se vetëm në distancë shumë të shkurtër, as më shumë se sa 600-700 metra, janë mbi 10 landfille të hapura duke filluar nga mbetjet plastike, mbetjet inerte, po ashtu edhe mbetjet e rrezikshme, ndërsa kjo do të ishte pamja që do i vlen. Tani Arsen, derisa shkon tek mbetjet, të treguar që natyra vlen. Jo, derisa shkon tek mbetjet se na ngacmon kur the rruga e hajdutëve. Tani na sillet dy fjali. Çfarë do thotë, se ju të gjithë mbulojmë kronikën. Atëherë, jo, kjo është etiketimi, tipologjia e kësaj rruge, quhet rruga e hajdutëve, nuk është se e përshkruaj unë. Këtu jemi në landfillin e hapur, po ka të bëjë edhe me histori vjedhjes e grabitjes, po quhet rruga e hajdutëve. Ky është landfilli i hapur, kushdo që kalon këtu, edhe këto automjete, to janë mbetjet për cilat bashki këtë herë Kamza merr taksat dhe përfundojnë këtu. Në munges të një koshi, në munges të menaxhimit, gjithsesi, ajo që ka kuptohet është se ky thesi zi është thesi një subjekti i cili për vetëm se ka paguar taksat, pra si normalisht subjektet duhet i paguin taksa e pastrimit, to janë godat e kafeve të konsumuara për gjatë periudhës karantinës ndoshta, dhe këto thas në një moment shumë shpejt përfundojnë në këtë pjesë. Arsena, ka lokale aty pranë se nga mbetjet duke ndoshta edhe si kafeneje, u mund gaboj po. Jo, këtu s'ka lokale. Tu s'ka lokale, lokalet janë në distancë, por ata vini hedhin këtu, pasi kjo është një pikë grumbullimi apo landfilli hapur, këtu rreth e qarë ka familje, ka zonë e banuar, ndërsa këtu jemi në tjetër pjesë të landfillit hapur, i cili vazhdon më pas edhe në bregun e lumit. Ndërsa këtu jemi tek ato që ne kemi cilësuar shpesh mbetjet e rrezikshme. Një qese farmacie e cila ka këto mbetjet e rrezikshme këtu. Vazhdojmë, përshkruajmë të perimetër. I cili ka një distancë shumë shkurtër me lumin dhe sa po ka reshe, apo ka fluks, apo ka rrjedh të mbushur ky lum, kalon në këtë basen i merr dhe këto mbetje dhe përfundojnë në det atje ku institucionet më pas nuk din nga t'ja nisin për t'i pastruar. Atëherë këtu jemi me tre landfillet e para të hapura, në një zonë ku gjithë bota nuk do t'a imaginonte, jo më t'a toleronte, ku në distancë vetëm 2 minuta larg aeroportit apo perimetrit rrethues të aeroportit ndërkombëtar, ne jemi përballë kësaj situate. Atëherë po shpjeguar pse quhet rruga e hajdutëve. Është e tillë pasi shpeshherë për ngjarje kriminale dhe për shumë element përdoret si rrugë dytësore për të humbur gjurmët, por kjo është edhe rruga ku në grabitjen e fundit
të prillit të dy viteve më parë, këtu është vendi ku është vrar e ndjeri tashmo, i cili është Admir Murata dhe ky është busti që është bërë në nder të tij. Kjo është arsye pse quhet kjo rruga e Hajdutëve, por jo vetëm për atë, por edhe për shumë ngjarjet e tjera kriminale ku këtu vinë digjen automjetet apo braktisen automjetet. Ne kemi raportuar disa ngjarje në fakt që na kanë çuar në këtë rrugë apo dhe me dyshime apo me ndjekje që ka bërë policia. Atëherë, këtu jemi ke pjesa. Tu jemi tek pjesa tjetër ku po ta shikoni janë fasët e mbetjeve inerte për riparime, merimetime apo punime që kryen në zona të ndryshme dhe kanë përfunduar këtu. Kjo është pamja dhe më pas drejturës vazhdon bëhet edhe më kritike. Edhe këtu po ashtu kemi mbetje inertesh, të cilat janë hedhur në basenin e këtij lumi. Dhe kjo ku po kalojmë aktualisht është pjesë e lumit. Në momentin që lumi ka reshje apo mbushet, atëherë gjithçka ndodh në këtë pjesë të jeshil në këto momente, siç janë edhe këto mbetje aktuale. Nëse do të ketë reshje shiu nesër pas nesër, sipas parashikimit pritet të ketë përgjatë ditëve në vim, ndoshta këto nuk do t'i gjejmë më, por do t'i gjejmë në plazh, atje kur shqiptarët shkojnë për të kryer pushimet e këti viti. Më e rëndër situata më për te urës, për shkak se edhe ato landfillet janë më afër vijës së lumit. Është në fakt një urë e cila përdoret, ka qarkullim në këtë zonë, por e kjo urë vetë do të dojë që të regulohet me qënëse jemi në këtë transmitime për të mirë këtyre qytetarve, pasi është një urë që shpesher ka përdhuar dhe aksidente edhe me vdekje, për shkak se nuk ka bordura mbrojtëse, por është një urë e cila kur ka mbushje të lumit dhe nuk është e kalueshme. Kjo është pamja e qeseve plot me mbeturina, të cilat qëndrojnë këtu vetëm sa rryma e ujit t'i marrë dhe t'i dërgoj në det. Tu është një tjetër qese, cila i ka edhe mbetjet e paketave cigareve apo gjithçka që mund t'jetë konsumuar nga banorë dhe po qëndrojnë këtu në pritje edhe kjo për të vazhduar në destinacionin e saj, në det. Po. Ja ku jemi me pamjet, me kolega Arsen Rusa, e cili në fakt po sjell edhe komente. Nuk e di se çfarë duhet më tepër institucioneve, pasi ka shumë pikpyetje në fakt për heshtjen e tyre. Unë vazhdoj ta vlerësoj operacionin e nisur nga ministri i Brendshëm zoti Sander Leshaj, se nga lumi Erzen do të niste gjithka, por kjo nuk mund zgjidhet së pari, ja, këto janë mjetet që kalojnë në këtë urë dhe drejti ku edhe vetë kjo urë është e rrezikshme për shkak se është papërdurur, ndërsa të gjitha këmbët e saj, nën këmbët e kësaj ure janë të mbushur plot me mbetje dhe vetëm rryma ato do t'i zbrase, do t'i kaloj në det. Këtu jemi me një tjetër landfill të hapur. Pra ku do ka grumbuj të mbeturinave, të plerave? Jo me sa sho, kjo plastik është një pjesës apo një mbetje në do një vaske hidromasaj e cila ka dal nga përdorimi dhe tani do të përfundoj në det. Ndërsa kjo është vije e cila vazhdon në pjesën e lumit tërkuz, të paktën nga Tirana deri këtu është në via erore jo më shumë se sa 5-6 km, nga Kamza as jo më shumë se sa 1 km, 2 km, ndërsa nga perimetri aeroportit të Rinasit, po ju bëjmë një panoram ku edhe një gjarpër, po edhe ky u largua. Atëherë, i cili që ndronte këtu. To janë kartonët që do duhet ishin diku gjetë, por do të përfundojnë në det. Është kjo pamja. Pjesa po ashtu edhe e banuar e zonës sipër, po ta shikoni të gjithë faqet e këtij breg lumi janë të mbushura plot me mbetje. Duket në fakt një natyrë mrekullueshme, gjelbërim kudo, por kemi këtë lloj pamje, e cila sigurisht është me grumbuj pafund të mbeturinave të ndryshme. Por fatkeqësisht i ka rënë njerëzve të cilët nuk e vlerësojnë. Vazhdojmë sërish këtu kemi me mbetje inerte punime karton xhezit të cilat mund të jenë bërë dhe janë hedhur këtu. Po ashtu ka dhe sa herë që kjo zonë mbushet i vetë edhe flaka për
të vazhduar për të hapur vend për mbetjet e radhës. Kemi thënë pak më herët, kur kemi raportuar në ditët e mëparshme nga lumi i Tiranës, po ta shikoni në degët e pemve, edhe përgjethet nuk ka më vend, pasi janë mbetjet ato të cilat i kanë zënë. Plasmasi, kuti, lëngje frutash, sfinxher, perdet, po ta shikoni një perde cilat të duhet e kishte vendi diku tjetër, por është varur mbi këtë pemë, ndërsa këtu jemi me ato mbetjet e inerteve të cilat nga punimet që bëhen në objekte të ndryshme hidhen këtu, tuba elektrik, tuba kondicioneri. Një tjetër landfill. Po, dhe duket sikur janë, nuk e di se sa, po ti kishim numëruar 4 ose 5 vatra me ndotje i kemi parë deri tani. E kam numëruar unë, i kam numëruar unë, janë 12, janë plot 12 të cilët janë 12 edhe landfillet hapura në distancë jo më shumë se sa as 600-700 metra. Këtu jemi me pjesë të dyerve të makinave që kanë përfunduar këtu me bidonat plastik. Dhe kjo ambient me këto pemë, me këto pamje, me këto freski edhe për temperaturat e verës të larta që do të vinë, do të ishte mjaft i denjë për një ambient pikniku, për një ambient shlodhje, por me këto pamje dhe me këto landfill të hapur, mi kuptojmë çdo institucion, heri theksoj, nga ministri i mjedisit, i cili thot nuk e kam unë më inspektoratin e mbrojtjes mjedisit dhe territorit, për shkak se ka kaluar në kompetencat e ministrisë brëndshme, nga ministria brëndshme e cila do ende ko për të reaguar, nga institucion e pushtetit lokal, por lutja është, kur do të njësë pastrimi paktën i këtyre pamjeve. Kjo është një tjetër situatë, ose të paktën pushteti lokal, qoftë bashkia Vojë, qoftë bashkia Kamës, apo pse jo dhe bashkia Tiranë, pasi ka dhe shumë qytetarë të cilët janë shprehur se janë plastik që vinë nga Tirana, ajo që kemi raportuar nga Ishmi, nga Gjykderdhja, e cila shkon në Adriatik. Ku shkojnë taksat? Çfarë nuk shkon që situata është e tillë? Të paktën në këtë zonë, e cila tashmë është një landfill i hapur, mungon një kosh mbeturinash. Nëse do të ishte një kosh mbeturinash, atëherë ndoshta do të ishte edhe për qytetarët pasi edhe nga papërgjeshmëria e qytetarëve, pasi vërtet mund të ketë papërgjeshëm, nuk ka qytetar aq të papërgjeshëm ose aq dashakeq sa kur e shohë një kosh mbeturinash, vend ta lënë ta hedhin në kosh, ta hedhin këtu. Në 12 landfille të hapura të cilët ne kemi raportuar në këtë moment, nuk di se çfarë do duhet më shumë ose të paktën ata që kanë marr pagën apo rrogën. Punojnës të pastrimit, firmat e kontraktuara, kur kanë kaluar për herë të fundit këtu? Pasi nga pamje duke që minimalisht mund të kenë diku ke 2 javë apo 3 javë pa kaluar. Pa çka mbetjeve inerte, por këto mbetje plastike, apo këto mbetje organike të konsumit të përditshëm qytetarve, tregojnë që diçka këtu, ose syrit të institucionet shtetërore, prej ditësh nuk i ka rënë kjo pamje, apo nuk i ka rënë rruga. Me qënë se si ka rënë rruga dhe në ka rënë rruga ne, dhe pse kemi pritur në respekt edhe të komunikimit institucional një përgjigje, ende nuk e kemi përgjigjen, atëherë ne vazhdojmë. Jo më lumi Tiranës, jo më lumi Erzen, jo më lumente e Shqipërisë cilët kanë sjellë kolegët tanë, por shumë pranë kryeqytetit, shumë pranë në aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza. 12 landfille në më pak se 800 metra vijë lineare në lumin Turkuz, i cili vjen nga Zallherri, nga Zallbastari, kalon nëpërmjet Kalmzës, përfundon në një bashkim me lumin Tirana në Ishëm dhe derdhet në Adriatik. E kuptoj, ndërkohë se ne kemi patur po të rikthehemi sërish pjesëve, por po të vazhdojmë më thellë, situata shtohet të jetë më e rënduar. E kuptoj, ndërkohë ne kemi patur dhe histori të tilla të pastrimit kolektiv, të paktën për sa i përket Tiranës, për sa i përket përdorimit të ushtrisë. Por sërish jemi në kushte vërtet të problematike. Që do thotë që nuk mjafton që vetëm të ketë një ndërgjegjësim qytetar, por duhet edhe një infrastrukturë e mirëfillt, ajo që ju përmendët pak më herët, që ka të bëjë me vendet e grumbullimit, me koshat e mbeturinave dhe sigurisht më pas duhet të jetë edhe kontrolli me gjobitje për gjithë ata të cilët shkaktojnë pra situata të tilla. Sigurisht që drejtoria në bashki ka pafund të cilët mund të ambulojnë frafare mirë edhe këtë problem. Nëse më lejon. Po, Arsen, lutem.
Atëherë, nëse më lejon, do doja të ndaja një informacion të fundit, nuk ka shumë lidhje me këtë situatë, por meqense jemi transmetim drejt për drejt, Këshilli i Lartë i Prokurisë ka zgjedhur 3 prokurorë të rinë në SPAK, janë Vladimir Mara, Dritan Prençi dhe Sotir Klapi, do të betohen nesër maksimumi pas nesër para presidentit dhe pas një procesi ku kishte 4 kandidatura, këta do të jenë 3 prokurorë të ri në SPAK, Vladimir Mara, Dritan Prençi dhe Sotir Klapi janë kandidatët të cilët tashmë kanë marrë okejnë Këshillit të Lartë Prokurisë, janë renditur këta 3 të parët, Sotir Klapin, ndërsa në garë ka qënë edhe Dorina Beko, por e cila është renditur e 4-ra, dhe për 3 vëndet e parë automatikisht KLP, Këshillit të Lartë Prokurisë, ja kalon listën presidentit dhe bëhet vetimi. Tani, nuk janë pozicione... Ndajmë, edhe një fjali, pa dalë në fakt nga kontekstit dhe çfarë ne po realizojmë tani. Kush janë këta pra prokurorë? Se nuk është pak që ti është pra në këto struktura të rëndësishme. Atëherë, Sotir Klapi është vjen nga prokuroria e Pogradecit, është një prokuror karriere, por gjithashtu Dritan Prençi dhe Vladimir Mare janë ish prokuror të krimeve të rënda, në fakt kanë qenë më herët ata kandidat për SPAK, por nuk arritë të zgjidheshin, tashmë kanë edhe okejnë e procesit të vettingut dhe janë bërë pjesë e listës, ku janë 15 vende bosh dhe aktualisht janë 9 ndjenjë intime dhe me këta 3 bëhen 12 ose mund tjetë diku ish, janë 11 dhe 3 bëhen 14, do të jem korekt, por do të pasurim kronik, por diku 1-2 është vakanca tashmë në SPAK nga 15 që ka vendosur Këshilli i Lartë i Prokurisë. Rritë theksoj, Vladimir Mara, Dritan Prençi, Sotir Klapi janë 3 të rënditurit me pikët më të larta nga Këshilli i Lartë i Prokurisë dhe kjo listë do t'i kalojmë pas presidencës dhe aty do të bëhet betimi i prokurorëve të ri të SPAK, një strukturë e cila po kompletohet pak nga pak me 15 prokurorë të cilët janë caktuar fillimisht nga Këshilli i Lartë i Prokurisë. Tashmë ndalim tek pyetja juaj se a ka nevojë për ndërhyrje ushtria apo institucionet. Gjithsesi ka pasur më herët, unë vetë personalisht nuk jam që të vi ushtria të pastroj këto, pasi ka dhe shumë komente, ka dhe shumë ide, po ka dhe shumë pyetje në fakt, për çfarë përdohet ushtria, ne e paguajmë, pasi nuk është një ushtri e cila tashmë është me pagesë ushtria, nuk është se bëhet me detyrim, dhe të vit pak të në bëjë këtë punë, po pse duhet fuzim ushtrin, kur ne paguajmë institucionet lokale për të bërë këtë punë, dhe më pas do duhet paguajmë dhe ushtrin për të pastruar dhe na kushton 2 herë më shumë. Të paktën minimalja këtu duhet ishte një tabel, ju lutem mos hidhni mbetjet, mos hidhni plerat. Janë institucione lokale që harxojnë parat buxhetit për 1001 shpikje, gjetje, apo pse jo dhe element të rëndësishëm për jetesën e qytetarëve e banorëve të saj të tyre, por nuk kanë institucione lokale kaq para sa të vendosin një tabel, ju lutem mos hidhni mbetjet këtu. Unë besoj se kanë, unë besoj se ka hapësirë edhe për institucionet e hetimit, pse jo edhe për SPAK, të cilët të kryej një hetim. Ku përfundojnë taksat e pastrimit të pushtetit lokal që mblidhen qytetarëve? Të paktën, nëse këtu është e pamundur të parandalohet hedhja e mbetjeve, të vendoset një tabel, të vendoset një kosh. Në distanca me bashkinë e Kamzës në këtu nuk i kalon 1 kilometër dhe automjeti i cili pastron bulevardin kryesor apo pastron pjesën ku ndodhen institucionet si bashkia apo institucionet të tjera, le të vinë ta pastrojnë edhe këtë pjesë këtu, ndërsa do të rikthehemi pak tek pjesa tjetër e këtij devijimi që ka lumi turkuz për të kuptuar se mbetjet siç thash nuk janë vetëm të sot, me të janë të edhe mbetje që kanë prej disa kohësh, por me sy të lirë edhe në këto landfile, duket se ka pasur edhe punime, por çfarë janë punimet, eskavatorët i kanë shtyrë dhe i kanë hedhur, ja kanë bërë më të shkurtë të rrugën për të përfunduar në det, pasi një pjesë është djegur, një pjesë është shtyrë për të hapur rrugën, se ka pasur mbetjet kanë ardhur deri duke zënë edhe rrugën, ndërsa për institucionet lokale e rëndësishme është që të paktën të kenë edhe një projekt apo edhe një plan për të rregulluar dhe këtë urtë e cila është po aq e rrezikshme. Siç raportova, është një aks ku ngjarjet apo incidentet edhe me pasoja nuk kanë munguar. Në këto momente do mundohem të kem reagimin e një prej shoferëve që po kalon këtu. Po, provoj. Si e? Çkemi? Si kalove? Si shkoi karantina? Sa ditë ke që këtë dalim? Ka e ja, 3 ditë që sdo. Kalon shpesh ke kjo ura? Ka ditë sdo i për ditë. E
E keme frikë shu se është, si dhuj, vedem urës. Vedem urës në të thosh të saj, më dhe da kur vje udi... Po ku ka shi, si bëhë du, kalo? Po shkruja. Po shkruja, ja? Po kjo ju shkurtor rrugë? Pa tjetë se bo. Sa largë është nga këtu në kamës? 3 km, 4 km gjatë. 4 km. Kuj 5 km, se di gjatë i lafër. Po pasaj ku del kjo? Ku të shumë? Do të zërë më borë, po është më pres, fush pres. Kalo këtu për aeroportit? Do të për aeroportit poshtë. Ju po i pyetje, ju jeni punoni me këtë triciklin. Ku i hidhin ju inertet kur keni në herë që kontraktoheni kështu? Pasi shoh që këtu është plot me inerte. Për shembull, s'u ka rastis të herë, po zakonisht kanë qenë ndërmina diku kamzës diku. Atë tash po ju këto plera tu prej sa kohësh janë? Ju kaloni thuajse një herë në 2-3 dita, 2-3 herë në ditë si. Shi këtu i hedhin gjatë natës tinë, varet se si hedhin. I hedhin me ka pas plera gjithmonë këtu? Ka pas, gjithmonë. Edhe atje lart komuna, thonë, komuna vi herë pasaj pastroi, hajë ku jo ka çau. Po hedh një spa përgjeshëm. Çfarë? Okej. Jeni një apel për urën. Po me bë mirë sa më shpejt, me bë mirë është për gjithë popullin, ne për vetëm për mua, se un ku kur kalojnë dy makina duhet me prit, ës? Patjetër. Patjetër duhet me prit, sepse për vetë këtu. Okej, ja të hapim rrugën. Faleminderit, mirë pafshim. Plera dhenë, këtu ka njerës që i hedhin tinas, por edhe ky mjeti transportit tricikli është shpesh nga ato të cilët qytetarët marin duke kontraktuar për të hequr ato mbetjet e restaurime, merimetime që bëjnë në banesat e tyre, më pas konsideruar mbetje inerte. Dërsa kjo është mënyra se si qarkullojnë mjetet këtu në këtë rrugë pa rrugë, në rrugën e hajdutve, po një urë të rrezikshme dhe të shpresojmë që të paktën jo një rrugë e dy punë, por dikush ta ndjojë këtë apel, le të pastrojmë këtë situatë me 12 lëndfille të hapura edhe më pas pse jo dikush të vër disa përvaz të kësaj ure për mos të rrezikuar jetën e kujdo, e pse jo ta zgjerojnë ta bëjnë një urë të denjë, një urë të këndshme për të pasur këtu një hapësirë me një natyrë të pastër, me një natyrë e cila mund të përdoret e për të kaluar fundjavën. Si që ishte pamja e parë ku ne kaluam dhe aty gjithka ishte një gjelbërim dhe të duke vetja si në një park. Dhe këtu realisht është një park i natyres, por i degraduar nga dora e njëriut. Po, tërko, vion rrugëtimin kolegu Ersan Rusta, i cilin e sill një pjesë të Shqipëris fare pra në Kamës, kemi park. Si jeni, mirë? Si e kaloni juve? Si jo kjo situata me plerat më, kanë kokë shua? Plerat, këto më plerat së marojnë nga si jeni Shqipëri, jo shoku jenë. Ja, as jeni. Ju jeni banor këtu i zonës vërtet. Qeveria se tu morë me si gjona, tu morë vishë me bizneset e vete, jo. Qa doni ju nga qeveria? Popli bë politik, politikanë bëjnë bizneset një këtu, Shqipëri. Kjo është. Ju qa doni të pastrojnë plerat apo të rregullohet ura? Kjo të bëhen të dyja. Të dyja? Po. Ura ka shen morë fanti për më bëhen direkt prej, në lartë direkt tje. Po hangër, ura mund pastrojnë plerat. Po sërgullon, ka që më pasurë. Hunger fondit. A fondet janë harë 60 vjetë, lani, e ma tepe. Ska, tu qysh kur ka qenë kjo e Amerikanit, tu që erdi për natën e për ka qenë marë vendimi, ka qenë projektet, ka qenë gjonat, gjitha, hohen leku edhe maroj fondit, dhot, me një, edhe rruga ke pas ja banë, atje. Skandal. Turojsh ne dhe mos e demoralizoj. Shëndetet mirë, apo? Hajde, kalofshi mirë. Faleminderit. Vetëm për lekët e hekrit kanë vërë këtu, të që kanë ngelë kusur. Gjërat tjera i kanë hangër vetë gjitha. Po as hekrat si kanë bomba. Lekët e hekrit që kanë ngelë kusur, i kanë morë kanë hedhë këtu. Faleminderit. Ishte ky komendi i qytetarëve të cilët shprehen se ka padur një projekt për urën, por i kanë hangër lekët. Në fakt, është akuzë, i kanë hangër, kështu jo pak herë mendoj dhe unë, por ne jemi për të lexuar faktet, dhe faktet janë këto. Ura nuk është e denjë, është e rrezikshme. Plerat janë këtu dhe jemi shumë pranë një qyteti mjaft të rëndësishëm, i cili është pse jo i dyti ose i treti pas kryeqytetit. Kamza ka një numër të konsiderueshëm biznesesh, po ashtu edhe banorësh. Ndërsa këtu jemi në një tjetër pjesë, në një rrethim të një pjese private, pronë private, por e mbushur me mbetje dhe kjo. Nëse, ajo që ne konstatojmë, Arsen është që... Jo fort komode, por edhe mbetje të janë gjithandej. Po pra, ka disa vatra ku ka ndotje, nëse bashkia Kamës
na ndjek ne presim. Jam plot 12 landfille në këtë sipërfaqe. Ne e presim bashkin në fakt për ta kthyer edhe një herë vëmendjen tek ajo që tham, që nuk mjafton me fushata, por duan rregulla, duan infrastrukturë, duan vendosur koshat dhe gjobitur të gjitha ata të cilët i bien shkurt dhe ndodhin në këtë lloj përmasash. Në fakt është dhimbshme kur ndodhet kaq pranë kryeqytetit, kur ne kemi kaq ndërtesa të larta, kur ne kemi një qytet i cili për fat keq ka parametra të ndotjes vërtet të larta dhe kjo është si një lloj mushkërie duke parë në fakt se sa afër është me kryeqytetin, kështu që i jep një lloj kontributi. Dhe lën në këtë lloj situate sigurisht nuk na vjen as pak mirë. Jo më të përmendim dhe faktin tjetër që jeta në kryeqytet është pra me stres, është e lodhshme, do të ishte mirë për të shfrytzuar dhe ndoshta për piknik, ndoshta për një shëtitje. Pra ka mjaft dimensione nga ku ne mund ta shohim, por që na ofron vetëm këtë që ti po sjell nëpërmjet të pamjeve me operator. Vazhdojmë të jemi. Por sen. Vazhdojmë të jemi pamje drejt për drejta. Do të rikthehem edhe herë aty ku nisëm, e cila është një zonë që duket si porta e një parku të gjelbër në fakt. Por, dakor, duhen gjobitur gjithë, por minimalisht për gjobitur diko duhet ketë një tabel, është ndaluar për t'i hedhur. Pasi nëse unë shoh një qesë mbeturinash, instinktivisht mund të hedhë edhe unë një qesë mbeturinash, por duke pasu një tabel, ndalohet hedhja mbeturinave, atë institucionet lokale kanë drejt të gjobisin. Dhe, vazhdojmë këtë pjesën e rrugës, e cila është e njohur si rruga e Dudhve dhe kjo, ka zonë, ka banim, ka jetë këtu, por nuk ka një shqetësim ose një zëri tyre të dëgjohet për të pastruar këtë situatë dhe pse jo të vendosen dy kosha. Kam përshtypjen që jo vetëm aktualisht që drejtohet nga zoti Rakip Suli, por kjo është kështu e kur ka qenë krye bashkiak zoti Xhelal Mziu. Sigurisht po, nëse Rakip Suli na dëgjon dhe pamje më të bukur, ne mund ta kemi në një komunikim, do të provojmë. Pamje më të bukur për një natyrë, për një gjelbërim. Kjo është një lëndin buzë këti lumi, por fatkesisht pjesa e poshtme është e degraduar. Këto janë pamjet e natyrës, cilën duhet të respektojmë. Ndërsa kisha për të bërë në këto momente, jo shumë profesional, por vetëm një komunikim fakt. Unë kam kontaktuar prej ditësh me institucionet, unë i respektoj, jo vetëm si gazetar, por e si qytetar i Republikës së Shqipërisë, por kam një përgjigje për ta. Ligji për të drejtën e informimit publik po është krijuar për publikun, jo për median. Media dhe kamera kërkon një përgjigje pse jo të shpejt, por me një afat të logjikshëm. Por kamera nuk kërkon një përgjigje me email. Me email është një tjetër komunikim dhe këta të nderuar përfaqësues të institucioneve qendrore dhe vendore, kur kanë interesin e tyre, rrjeshtojnë 30 deri në 40 kamera. Kur duhet të japin përgjigje për interesin e qytetarëve, të tregojnë ligjin për të drejtën e informimit. Po, unë e di, media e di, kolegët gazetarë din. Ligji për të drejtën e informimit është një ligj për informimin e publikut. Ndërsa për detyrimin për të përgjigjur para medias, nëse dikush ka frikë nga kamera apo ka kompleks nga kamera, atëherë faji nuk është i kamerës. Qytetarët e kanë zgjedhur për t'i përfaqësuar dhe për t'i zgjidhur hallet e tyre. Kamera është regulatori apo ai watchdog i cili të vëzhgon se çfarë ti bën në të përditshmen e punës tënde. Nëse Bashkia Kamës apo si Bashkia Vosh që kemi ndjekur, apo Bashkia Tirana apo çdo institucion i pushtetit lokal, si dhe pushteti lokal në Rrogozhin, për cilën ne kemi transmetuar se edhe pas vendosjes së gjobës situata atje vazhdonte të ishte njësoj, më e pakta kanë bërë shpërdorim detyre. Më moralja, më etika, t'japi një përgjigje. Unë i bëj apel nëse zoti Suli na ndjek, t'i shohim të pamje dhe të paktën t'i themi qytetarëve. Ti bën apel publikisht. Sot ndaluar, do të ketë një tabel, do të ketë edhe dy kosha mbeturinave dhe nuk do të lejohet hidhen më këtu. Por nëse mungon një tabel, nëse mungon një kosh, atëherë faji nuk është i qytetarëve. Apeli vjen nga ty në terren, apeli kemi bërë dhe ne në këtë komunikim, sigurisht që i kërkojmë edhe një herë zotit Rakip Suli, nuk kushton asgjë nëse na jep fjalën që do të pastrohet, do të ndihmojmë madje. Sigurisht që ne do të jemi kënaqur. Si sa fjalën për vendosjen e tunelit të desinfektimit në
për vendosjen e tunel desinfektimit në tregun e Kamzës dhe pse komenditisht e varet nga çfarë këndvështrimi është. Ky është këndvështrimi që ne e shohim, plot 12 lanfillet hapura. Absolutisht ka qenë kështu edhe më parë, pasi unë në këtë rrugë kam kaluar jo pak herë, edhe kur drejtohej bashkia nga Zoti Mziu, por sot nuk mund të gjykojmë Zoti Mziu për atë detyrë që se ka më. Fundja është ish kryetar, për atë të cilën e ka, ne nuk po i bëjmë gjyqin publik, por po i bëjmë apelin publik. Ju lutem, kur do të pastrohen këto, kur do të vendoset një tabel mos hidhni mbeturinat, dhe kur ky komunitet do të ketë një kosh për të hedhur mbeturinat nëse do të ketë. Pasi, po ta shikojmë, si që thash, është edhe pjesë e punuar, është disa herë eskavatorët kanë artu, kanë hapur hapsirën, i kanë bivendosur me njëra tjetërën, dhe e kanë këthyër në një landfill të hapur. Po të shikojmë kjo pjesa këtu edhe shtresat e tokës janë me mbeturina, si që është në këtë qeset të cilat dhe janë bivendosur me dhe, për shkak se ka ndërhyrë eskavatori. Kjo ishte gjithçka nga periferia Kamzës, nga baseni dhe rrjedha e lumit Turkuz, i cili për para se sa të përfundoj në Adriatik, kalon edhe në këtë zonë, ndërsa ne, duke dhënë kontributin tonë që më parë të hiqen këto se sa të përfundoj në det, kemi bërë edhe këtë transmitim duke lexuar faktin, pa çka komentit për të drejtën informimit, për shkak se jo jam revoltuar, por e kam pranuar përgjigjen, por jo marrjen për mos kuptues të ligjit. Kjo ishte arsye pse bëra komentin për ju lutem na dërgoni email për gjithë çfarë keni, ju lutem na jepni përgjigje për gjithçka shihni në ekranin tonë. Mirë Arsen, unë të falenderoj për punën e bërë, sigurisht që kjo është një nisë me Report TV, por që vjen në mënyrë kaq origjinale dhe këmbgulse, sigurisht edhe si ideator në fakt i këtij denoncimi, i cili sigurisht është i përmasave vërtet të mëdha. Ne do të jemi sërish, besoj, do të kemi të tjera raportime për të cilë këtë lloj realiteti pranë nesh dhe mos mbetemi vetëm në kuadër deklarativ për atë se çfarë do të bëhet kur e vërteta flet ndryshe. Faleminderit. Ditën mbar Arsen dhe një herë faleminderit për gjithë asolle nga terreni.